jam lëlzim dhe latao, jetën Shkope punejnë Kacanik. Nuk përton çdo ditë të vi në këtë vend, dhe jo nga një vend i afërm, por nga një shtet tjetër. Është Lulzim Dulatahu, e i cili çdo ditë bën rrugën nga Macedonia e Veriut për në Kaçanik, për një arsye të veçantë, pasionin e ëndrave të tij, ortarin. Lindi dëshira, si ri, si fëmijë mund të them, hyna për ta mësuar këtë profesion, beta ka i mjeshtër i vjetër që ishte për atë kohë 4 vjetë, mas 4 vjetë fitova drejtën mu licencu, se u afsova me profesion, dhe pas një kohë të shkurt, e po ashtë arsyshme me hapë një biznes temi sa për fillim. Sa për fillim, po ajo pas ka qenë fati jetës, ta njetën, njetën biznes, njetën vend, njetën dyqan, e kështu shku në ofër 45 vjetë në tjetën punë. Dushani është qërë në vitin 1979, me gjithë përrepetit që i patën si gjdo njeni në Kosovë, i kalova gjithat ato me vështërsi, por që fillova edhe të mbjetoj me këtë profesion që më dul kra edhe në ditët më të vështira të sistemit tonë që ishte për atër. Ndrimi shtete e ndrimi gjithave. Dulatahu, i cili është me origjinë nga qyteti i Gjakovës, jeton në Shkopë, e tash e 45 vite, thuaj se çdo ditë e kalon në qytetin e Kaçanikut, e për të, ky vend tashmë është kthyer në familjen e tij të dytë, fal mikpritjes dhe shoqërisë që ka krijuar. Tashti kam, jom misu, jom familiarizu edhe me shoke dhe kështu që shoqënia ime, mund të them, e dytë është këtu në Kaçanik. Ndonë se çdo ditë merë të njëjtën rrugë, si pas Lulzimit, kjo është një shprehje e krijuar ndër vite, falë dashurisë dhe pasionit për zanatin e ti. Një shprehje është ajo. Thjesht shprehje është, si çdo mëngjes, hyp veturës e merë rrugën që të fret ofër 40 minuta vëzitje veturës, nga njëherë ato janë peripetit e kufilit, po kaloj shpet, më respektojnë, i respektojnë, dhe s'kam kurfar probleme. Kanë qenë periudat e eksia, kur ishin situatet të ndosun, aja situatës gjati mjaf shumë, ko, me vjetë, dërisa u shkatrua i sisteme dhe e në erdë liria dhe ta shekzojmë me gjithat mira. Por pse vendosi të hapë lokalin e ti në qytetin e Kaçanikut, na tregon vet a i. Jo, atëherë ishte, do në thënë, duhet të kthehemi në vitin 1979, se pikrisht atëherë u shqelë dyqani. Erdhe në këtë Kaçanik, së parim përqej qyteti si qytet. Ishte qytet i vogël, pitoresk, ajri pasër, me dy lume, aja është pasunie e vetë qytetit. Njerëzit ishin, që ishtë kryesorja, njerëzit ishin që më pranun shumë letë dhe edhe unë i pranova shumë letë. Arsyja, pse ishte arsyja? Arsyja ishte pse e gjeta Kaçanikun që nuk kishte kësi lloj profesioni. Kurse Kaçaniku si Kaçanik, në atë kohë ishte me 36.000 banorë, me 30 kusur fshat, na, edhe me ndohet që unë do të punoj mirë. Edhe ashtu ishte, po bas disa vjetë pat edhe batica, zbatica, sikur se çdo lloj profesion, por sigurisht që punoj profesionin me shumë dashuri, nuk desha të ta tradhtoj, ta lë punën, do të kohet ma diku tjetër. Ashtu i përballova edhe ditët e vështira me këtë profesion. Thank you.
Mesazhi më i mirë për të rinje dhe të reja tona u morë nga dashuria, pasioni, por mbi të gjitha, vullneti i zotëriut, i cili që tash e 45 vite, nuk përtoj asnjëherë të marr rrugë për një shtet tjetër, vetëm që të punoj zanatin e ëndërruar prej kohësh. Thjesht, mos refuzoni punën, nëse ju paguat dhe 10% që shkon për harxhimet e rrugës, planoni atë punë, punoni. Më mirë ajo se sa hiç. Se sa të rishë në shpitan ditën edhe shpenzosh, se kështu je fitu se në dy raste. Je i angazhu më në punë, do në thonë 8 orë, s'ke nevoj me harxhu, edhe po mos me punu, do të harxhosh 24 orë.